Shmen dirjetin me para, ar makina dhe vajza të bukura, 17 vite burg për 22 vjeçarin. Një 22 vjeçar me shumë ndjekës në Instagram i cili mban ofkën Oxigut, është dënuar me 17 vjet e gjysmë burg. Ujat Pasek u dënua për trafikim lëndësh narkotike pasi u zbulua që prodhonte pilula të falsifikuara, të prodhuara në një laborator sekret. Pasek i bënte tabletat në një mënyrë të tillë që dukeshin si qetësuesi dhimbjeve. Por ato në fakt ishin fentanil, një opiod sintetik që prodhohet të jetë 80 apo 100 herë më i fortë se morfina. Iriu i cili ndiqet nga më shumë se 11.000 persona në Instagram nuk nguronte të tregonte në rrjetin social se çfarë jete luksoze bënte. Në një nga postimet e tij i shkruante: "Gjithmonë keni besim në vete, edhe kur çdo gjë tjetër të shtyn të besosh që smundesh."